Ndërkohë, nga ana tjetër, pasqyroi Zoti Rama disa shifra sa i takon ardhjes së turistëve gjatë 8 mujorit të parë të këtij viti në Shqipëri, ku është rritur me 85% ardhja e tyre, po ashtu vlerësoi edhe një nga apo veçoi një nga marrëveshjet, ajo që ka të bëjë me arsimin, dhe specifikisht është hapja e degës së njësisë akademike për programet e studimit nga Universiteti Teknik i Istanbulit në Shqipëri. Është një marrëveshje mjaft e rëndësishme, tha kryeministri Rama. Ndërko, unë dal edhe këj fundi tek fusha ushtarake dhe specifikoi atë për cilën e nisi Erdoğan, ku tha se do të mbështesë Shqipërinë me pajisje dhe trajnime ushtarake. Kryeministri Rama deklaroi dhe theksoi se çmoi dhuratën e presidentit Erdoğan sot në këtë botë të trazuar për t'i dhënë ushtrisë së Shqipërisë një numër të konsiderueshëm dronësh kamikaz. Mos të shqetësohen se këdo godas Shqipëria e vijoi mëtej ligjërimin e tij dhe deklaratën kryeministri Rama. Ndërkohë nga ana tjetër deklaroi se si Turqia dhe Shqipëria bashkërendojnë të njëjtin mendim dhe vlerësim sa i takon agresionit rus në Ukrainë dhe për popullin e Izrael, popullin e Palestinës për të jetuar i lirë në vendin e tij. Por në një pikë kemi këndvështrime të tjera, tha kryeministri Rama, pasi sipas di për terrori është i patolerueshëm në çdo formë apo mënyrë dhe kemi votuar në Këshillin e Sigurimit për një armë pushim, por për ne Hamasi dhe çdo burim tjetër i terrorit nuk ka vënë në të ardhmen paqësore mes dy vendeve europiane, Izraelit dhe Palestinës, tha kryeministri Rama ndër të tjera. Në fund kryeministri citoi edhe vizitën që do të ketë Erdoğan, pra pasimin e vizitës në rajon pas Shqipërisë, pas ditën e sotme ai do të udhtojë drejt Beogradit, pasi nesër ka një tjetër vizitë zyrtare. E konsideroi jo vetëm një mik të padiskutueshëm në ditë mira dhe të vështira të Turqin për Shqiprin, por edhe për Kosovën, duke risjell në vëmëndje njohjen e Kosovës nga Turqia dhe duke ritheksuar dhe sjell edhe një herë tjetër në vëmëndje faktin se, se Kosova dhe Serbia duhet të vijojnë dialogun si e vetmja rrugë për dy vende që synojnë më pas antarësimin në familjen europiane. Këto kanë qenë pikat kryesore për cilat është ndalur Rama dhe Erdoğan në këtë deklaratë të përbashkët, duke mos zhvilluar një konferencë. Ndërkohë, menjëherë pas përfundimit të saj, Erdoğan është larguar me kryeministrin Rama dhe të dyja delegacionet. Do të jetë orari i drekës tani më deri në orën 17, kur si Erdoğan dhe Rama, por dhe delegacionet që i shoqërojnë të dyja, pra kryeministrin shqiptar, por po ashtu edhe presidentin turk, të jenë në xhaminë namazgjas, aty ku Erdoğan do të ketë një fjalë dhe do të përurohet xhamia pas disa vitesh që ka përfunduar dhe siç thash është një investim i komunitetit musliman turk dhe ditën e sotme do të përurohet, ndërsa rreth orës 18 presidenti turk do të lë tokën shqiptare për të drejtuar Beogradit në një tjetër vizitë zyrtare. Eksela, faleminderit shumë për gjitha detajet. Ndoshta do të kemi mundësi që të rilidhemi sërish, duke qenë se po presim orën 17, siç e the.